Do të lidhem edhe me kolegun Tomor Avdia në Prishtinë. Ka ndjekur sot agendën, paktën takimet e para të ministrit të punëve të jashtme të Shqipërisë, zotit Igli Asani, dhe mesazhet e përcjella në konferencën e përbashkët me ministren Gërvalla. Ku vu theksi, Tomor? Mirë të përbashkët mes dy vendeve, duke përfshirë këto agjendën e marrëveshjes që na vazhdojnë të jenë të pa implementuara në mes dy qeverive, edhe theksi tjetër ishte çështja e sigurisë, duke shprehur këtë bashkëpunim dhe mbështetjen që do t'i ofrojë Shqipëria në këtë aspekt Republikës së Kosovës, ku një çështje tjetër është diskutuar, edhe ajo që ka të bëjë me një hap ose një lobim të përbashkët sa i përket njohjeve për të arritur njohje për Republikën e Kosovës, por edhe për të bërë një lëbim tjetër që është në dorë çfarë asa mund të lejojnë rrethana dhe kute, ka deklaruar shefi i lëvizjes Shqipërisë Igli Asani për të hequr masat të cilat shteti i Kosovës vazhdon t'i duajë nga mesi i verës së vitit të kaluar. Pra, këto kanë qenë tre temat të cilat është përqendruar konferenca për media, është zhvilluar në mes të dy ministrave të jashtëm dhe pastaj zoti Asani është pyetur edhe nga dy CNN se a është qëllimi i vizitës suaj në Prishtinë ajo çështja e sigurisë dhe çfarë do të ofrojë Shqipëria në këtë aspekt, dhe ne ju ftojmë ta ndjekni këtë pjesë të shkëputur nga kjo deklaratë e zotit Asani. Kosova ka një aleat të përjetëshëm dhe pa diskutueshëm të Shqipërisë. Në çdo rast e në çdo moment, në të mirë dhe në të keqe, Shqipëria do jetë këtu pranë Prishtinës dhe pranë gjithë shqiptarëve të Kosovës. Ne i ndjekim me vëmendje zhvillimet në Tiranë, ne i ndjekim me vëmendje zhvillimet në kufijtë të Republikës së Kosovës. Bëjmë thirrje gjithë aktorëve dhe faktorëve që jetojmë në shekullin 21. Nuk i çojmë në shtrifshinë të madh të kufirit. Po askush nuk duhet të vazhdojë në këtë lojën që është një sharake, se gjithë një qartë që garancia më e madhe për integritetin dhe suverenitetin e Republikës së Kosovës është NATO, ku dhe Shqipëria është pjesë. Unë mendoj që raporti për 24 shtatorin është i qartë, për gjithë këtë, është në të gjitha gjuhët i lexueshëm dhe i kuptueshëm, edhe ka ardhur koha që Bashkimi Evropian të thotë fjalën e vet rreth asaj çka ka ndodhur në Paris, dhe të mos lejohet që ignorimi i fakteve të Banskës të sjell incidente të reja për sëritjet asaj që ka ndodhur në të kaluarën. Nuk është sekret, e kemi ndarë edhe me partnerët tanë, por edhe me opinionin, që e dim që jo larkë kufirit me Kosovën janë duke u trajnuar, duke u shtruar grupet të tjera, dhe kjo duhet marrë fund, sepse Ministri Asani e tha, në shekullin e 21, bashkëpunimi rajonal të duhet ishte kryefjala, edhe jo rrezikimi apo sulmimi i fqinjve. Ndërkohë, Tomor, edhe diçka të fundit, si pritet të vijojë më tej agjenda e zotit Asani në Prishtinë? Në këtë moment, ministri i jashtëm zoti Asani është duke zhvilluar një takim kokë me kryeparlamentarin zotin Glau Konjuca, dhe më pas do të ketë takimet e ngjeshura duke përfshirë këtu me komandantin e KFOR-it, i cili pritet të zhvillohet rreth orës 14, dhe më pastaj do të ketë takimet e ndara me kryetarët e grupeve e me kryetarët e partive opozitare, duke përfshirë këtu Memi Likasniqi, Tymir Abdigjiku dhe Ramush Aradinaj. Më pas do të ketë edhe një takim të organizuar nga ambasadat e Republikës së Shqipërisë sa i përket intelektualëve të ditë veprojnë dhe jetojnë në Prishtinë, dhe me këtë takim të fundit të fundon agjenda sotme rreth orës 18, dhe më pastaj zoti Asani do të udhtojë drejt Shkupit për të zhvilluar agjendën e tij diplomatike në rajonin ton, ku do të vazhdojë nesër në Shkup dhe pas një do të jetë në Podgoricë.